Besart Berisha kurorëzon në mënyrë të shkëlqyer sezonin e tij të jashtëzakonshëm në kampionatin australian. Pasi fitoi këpucën e art, u shpall lojtari më i mirë nga mediat dhe u rreshtua në formacionin më të mirë të sezonit në A-League, sulmuesi shqiptar ishte vendimtar edhe në finalen e madhe që Brisbane Roar fitoi 2-1 përballë Perth Glory. 26-vjeçari shënoi dy golat e triumfit të Brisbane-it, duke i dhuruar skuadrës së tij titullin kampion pas një përmbysje befasuese. Në fakt, Perth Glory kryesonte 1-0 deri në minutën e 84, por sulmuesi kuqezi tregoi të gjithë klasin e tij. Fillimisht ai barazoi rezultatin pas një devijimi të shkëlqyer me kokë, ndërsa në minutën e 4 të shtesë, Berisha shndroi në gol një 11 metrësh të fituar nga ai vet pas një dueli me tre mbrojtës kundërshtar. Me golin e fitores, ai i dhuroi Brisbane-it triumfin 2-1, mes polemikave dhe kontestimeve të Perth Glory-t për momentin e penaltisë. Ky është titulli i dytë radhazi për Brisbane Roar, ndërsa protagonist absolut i triumfit ishte lojtari kombëtares shqiptare. Në fakt, Besart Berisha e mbylli sezonin në rregullt në kuotën e 19 golave, ndërsa me dy golçi në finalen e madhe ai u ngjit në kuotën e 21 rjetave në këtë edicion. Këto shifra të sulmuesit janë një rekord më vete në kampionatin australian, ndërsa edhe skuadra e Brisbane-it e mbylli sezonin mes rekordeve. Deri në mesin e dhjetorit 2011 ata ishin ekipi i vetëm në historinë e kampionatit australian që nuk mbisnin prej 36 ndeshjeve radhazi, ndërsa tashmë bëhen skuadra e parë në Australi që e fiton titullin dy herë radhazi.